Unë e me sa kuptoj, mas pari aktiviteti jonë është i mangë të një, e dyta Serbia me siguri, ajo ka shku kështu me trendin matë fort për mëna bloku, mu me mendoj që mos aktiviteti jonë edhe ty në zonë pun të asgjohet edhe, mendoj që ajo është faktori numër një edhe faktori numër dë si e lejon për vlo, si e më kërkun hiq. Na po mendojna që gjithmonë veç tjerë duhet me luftu për neve. Si keme po, si zdo ditë të Kosova që është duke e qërë për para. Mjerë na që i kemë të uheca që në aprinë, ota duhet atje ku opre, atje jetë minëherë me e tërheki, e mos marë të në Kosovë, atë pak, veprimet e tune, edhe tash vjen, me siguri vjen me arsutime, se jo s'kan bojë, jo s'kan mujtë, jo diçka, e s'kan e shkon rinë atje me ka një avë ditë, ku në ko vendi për to, ka njerë shtri që diplomacinë e mbajnë gjepë, po mjerë ishtë për ditëshmëria e Kosovës, është kjo. Kush me ndoni që ka ndiku, më s'panem? Kush ka ndiku? Na, ma shumë ti na vetë, mendimi jemë. E joj mora është Serbinë, që aja dijetë, ama na me veprime tona e kemë bo që asë Metropolë, asë këtë Interpoli, asë liberalizimi, nuk kam e me u përshkak fajit u hezve tonë. Vinë u hezit nga Evropa, ju të regojnë që kam e bo këta, thoi nojnë, a i kemë kry kredit, i kemë bo kredit, na jem per excellence, jem matë mirë të kredit, kur jem punak, po të reken edhe shtete që ne kam pranu. Ambasadori atje thotë që jem pranu, jënë ka që jënë dërhek, që dhe me dhe kjo? Për ne, mjerë rinia, cila është duke ardhur dhe me këta udhëtësi, me këtë kalëpt udhëtësi që i kemë. Mjerisht, njerës pa shkolla. Pa shkolla njerës, i ka marrë letat dhe sa për me qenë ministre, zëvens ministre, zënë. U ku një ditë punës nuk e kanë kërkuish. Kësë ka pas kur s'ka po vaki me him punë, me him punë. Thjesht, po ndo një civit vetën, e jo hinë kërë ministrë pas një ditë punë. Kërë vështë të një njënë. Unë e shohë që jo drejtë, pa tjetër që i plëtën gjitha standartit Kosovës e tjetë në Interpol. Pa angazhimi edhe politikë duhet tjetë më i fëqesh. Kush me mëndoni që ka ndiku në skandë? Pa, sigurisht me mëndoni që është politikë aktuale. Njeri adekuat që duhet të lëbëj për Interpol duhet tjetë më i fëqesh, më i zeshëm, shto që duhet tjetë në pa tjetër në Interpol. Po, problemi është se Kosova ka pos edhe ka probleme edhe me politikanë vetë, një kosisht ka pos edhe ka probleme edhe me Serbi. Do me thonë, mos pranimi i Kosovës në Interpol, nuk do me thonë habi kur meret parasysh se kush e ka odhesh edhe është tu odhesh Kosovën. Tu është pika të meli edhe gjithaja që nuk është pranu Kosovën në Interpol. Kush me ndoni që ka ndiku ma shumë në skandë? Po, mos pranimi ka ndikua Serbia në një bashkë me Rusinë, një kosisht dopsie, pafsie politikanëve tonë. Në dy gjonat cilat jenë të pandashme në jetën tonë në Kosovë. Mjerisht, kjo shifet mos puna e udhëheqësve tonë, angazhimi tyne dhe aktivitetet e tyne në lëmi jashtë vendit. Ministria nuk është të regu rezultatet mirë dhe kjo pasoj e mos punës e udhëheqësve të Kosovës. Mjerisht dhe si qytetar jam shumë i ofenduar për këtë çështje. Kam prit shumë që do të bëhet antare edhe do të i dërgoj padi Serbisë për krimet që ka. Tak do tě pít.